ligji që përveç distancës parashef edhe disa masa tjera financiare që kazinët që hapen të ndikojmë në aspektin financiar të shtëngohen disa çështje pagesa për marrjen licencave dhe taksat administrative për edhe tatimet mbi fitimet. Tatimet mbi fitimet. Ka disa norma ligjore që parashifen, për shembull licenca shkon deri në 200 euro, ligji që është aktual me një licencë që mund të hapish numër të madh të kazinëve, tash nuk është, është rregulluar edhe atë çështje, një numër i vogël, do thotë çfarë? Ka një përpërsim të dukshëm të zgjidhjes së kësaj çështjes. Nga këtë vështimi tjetër, tash pse shteti merr kaq shumë nga këto luhet fat? Për arsye se ka dëshirë që ky biznes mos jetë profitabil. Kupton, mos jetë profitabil dhe pronarët që menaxhojnë me këta shkohet, është një masë, kushtim i shtetërimit ndëshkuese që këta persona indirekt. Mos indirekt, për arsye se direkt nuk është